Ky ka qenë sesioni opozitës. Një vit më parë, opozita nisi bojkotin e kuvendit për shkak të dhunës së ushtruar ndaj saj. Dekriminalizimi u shndërrua në kalin e BTE-s për demokratët dhe ndërkombëtarizimi i çështjes e ktheu atë në kuvend me një rezolutë konsensuale pas 6 muajsh mungesë. Që nxori nga errësira në dritë, nga shpërfillja në rendin e ditës problemin e tmerrshëm të kriminalizimit të jetës politike dhe institucionale nga Edi Rama dhe Ilir Meta. Por dekriminalizimi nuk u mbyll në afat sepse sipas Bashës kryeministri nuk qeveris dot pa krimin. Shembulli më i fundit është sipas tij mbyllja çështjes për fshehjen e urdhrit për ekstradim të deputetit Mark Froku. Situata është shumë e rëndë. Sepse dyshja Rama Meta kanë shkuar deri aty, sa të vënë peshore dhe të rrezikojnë aleancat strategjike të Shqipërisë për hir të personave me rekorde kriminale në piramidën e pushtetit tyre. Mbyllja e hetimit për fshehjen e urdhrit për ekstradim të aleatit Edi Ramës, deputetit Mark Froku, është çuarja deri në fund e shërbimit që kryeministri i bëri të zgjedhurit të tij në parlament. Basha akuzoi kryeministrin Rama për reforma në shpërfillje të çdo interesi publik dhe të grupeve të interesit, sipas tij, një psikologji diktatoriale. Rënja në deliret ala hoxhiste, sikur udhëheqësi di gjithçka, të gjitha këto e kanë çuar në rrugë pa krye dhe po e çojnë në aventura të tjera akoma më dëmshme për vendin, Shqipërinë dhe qytetarët Edi Ramën dhe qeverisjen e tij. Te korrupsioni në tatim Dogana u ndal për t'i parashtruar një sëri pyetjesh kryeministrit me një pikë pyetje kryesore, ku kanë shkuar 150 milion dollar nga tatimet dhe doganat. Heshtja e zgjatur e bën dorë brenda, pra të përfshir Edi Ramën në aferat e mëdha të kontrabandës dhe korrupsionit në dogana dhe tatime. Kreu i opozitës kërkoi ndërprerjen e kontratës me Crown Agents, britanike e kontraktuar nga qeveria shqiptare për mbikëqyrjen e doganave. Shqiptarët nuk duhet paguajnë më asnjë qindark për këtë kompani të lobuar nga kryeministri. Mjaft kanë paguar dhe kot kanë paguar. Meqense nuk bën dot vet punën e kryeministrit, mendon se nuk ka shqiptar për të bërë mirë punën e tyre në porte, dogana, banka e tjerë. Demokratët paralajmëruan një agjent të ngarkuar në fillim të sesionit të ri parlamentar. Presim me padurim shtatorin për të intensifikuar me grupin parlamentar, me qytetarët shqiptar dhe me mbështetjen e partnerëve ndërkombëtar betejën e madhe e të pandalshme kundër korrupsionit dhe krimit ngritur në sistem dhe kundër kapjes dhe zhbërjes së zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Sipas Bashës, pritet një betejë e re e rinisë shqiptare në mbrojtje të demokracisë normale europiane në Shqipëri. Demokracia ka fuqinë e zhvlerësimit me protesta dhe vot popullore të ligjeve të gabuara, të mbrapshta apo amatoreske.